këtu është dhonë në leje për 2 katë bodrum. Fikir Tahiri, që ka 50 vjetë që jeton në lagjën Gëzim Sahitit të Ferizajit, po ndihet i detyruar të largohet nga shtëpia e ti. Ndërtimi i një ndërtese prej 13 katësh në afërsi të shtëpisë së tij po e obligon atë dhe shumë banorë të tjerë të mendojnë largimin nga vendi ku jetuan brez pas brezi. Familja jonë, dy familjet për mrapa, tri andej, dhe më ndi për 5-6 familje, një objekt, 6 kashë të ndërtuhet në me një lagje, ku është ndërtimi jonë. De facto, neve më nuk në mbetet jetuhen këto, i pamundson kushtet e jetesës. Banorët përmes ankesave drejtuar institucioneve komunale e shtetërore kanë arritur të ndërpresin punimet përkohësisht. Duke filluar që nga drejtoria e urbanizmit, kryetari komunës, ju kemi drejtu prokurorisë shtetit dhe të gjitha organeve kompetente të edhe të komunës edhe të Republikës Kosovës. Shqetësim të njëjtë kanë edhe banorët e tjerë të kësaj lagjeje. Na po ngojnë vëlla shumë, por çka me bëj? Se në për rrugë të ngushta ndërtimet e nalta nuk do të me lejue. Arbër Bytyqi, drejtori i urbanizmit dhe mjedisit, thotë se në bazë të planit urbanistik, kjo zonë është parapar të jetë ndërtim i lartë. Dhe banorët i kemi takuar disa herë, e kemi mirë kuptuar dhe mirë kuptojmë shqetësimin e tyre, mirë po kjo tashmë është e definuar, pasi që zona që është e parapar për ndërtim të lartë, për banim kolektiv. Dhe fatkeqësia tjetër është që pjesa përballë është e parapar për ndërtim të gjithësisht banim individual. Ndërkaq avokati investitorit të këtij objekti thotë se kanë ndjekur të gjitha procedurat për ndërtimin e këtij objekti. Njëti, para se të kërkoj lejen për ndërtim të lartë, ka kërku leje për ndërtimin e shtëpisë, duke qenë se ka qenë prona e tij. Po që komuna i është përgjigjë dhe i ka thonë që nuk mundesh me marrë ndërtim të ulët për shkak se është zonë ndërtimit lartë. Punimet në këtë objekt janë pezulluar deri në një përgjigje nga komuna e Ferizajit për situatën e krijuar.